Hala, një prej pikave që unë sot du të ndalna është katillëki në mes muslimanëve. Zotin nuk e do, nuk e do Zotin. Çka ka thonë Allahu në Kur'an i Kerim? وَمَنْ يَكْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمْ. Ai cili e vrat një vëlla, një musliman, fundi ati është zjarmi i gjehennemit. Ai cili vrat me një musliman, Allahi nuk e do atë. Ve gadib Allahu alejhi, Zoti i dhrohet me atë, me u vra, me u re, me u përladi musliman, me i mshun shpull dikush, një muslimani muslimanit, me u re, mo zot Allah, mo zvash Zoti për vota me u re, edhe me u vra muslimanit me zveti. As një hare, në as një mënir nuk arsjetot kjo, se Zoti këtë nuk e do, për deri sa edhe toka ka thonën, jarë për thojka, thot Muhammed Mustafaja, toka për lipka prej Zotit, jarë për, a i cili e ka mit muslimanin, a i cili e ka dëndu muslimanin, a i cili ka bën zulum dhe padrici muslimanit, toka për i thojka jarë për, më jep leje, ta ha, ta përdi këtë njeri i cili e mitin i muslimanin. E randoj një musliman, i bo një zulum një muslimanit, to ka thoi ka për këta një zjarot, mjep leje, ta përdi, se së mbe e baj në shpinën teme, sa njeri keq, sa njeri zulum qar, sa njeri pa drejt, se paranon gjithë kanë, jo shumë largë, jo shumë largë, gjithë dikush to, një pjesë e gjëmatit e kanë kuptu, edhe shumë mirë e kuptun, edhe kanë një pjesë e gjëmatit, kur gjë, për pak me u bo një bela, dikun, me një ven rrëth pazarit, dikun me një ven, ku gjem të ri tonë, një pjesë, jo këjtë, ndoshta 2% tonëve, mirë po në denja e prish krejtë rindin, ka ble një gruje në pazar, për pak bela dhe gjak dere dhe me u bo, ka ble një gruje për 150 dinar, dikun me një duqan, kur ka ble, mas i ka dalën gruja, 3 gradë muslimanëve të mlume, me mantil, ka thanën a i cili shqitë si puntori, i ati vendit, ka thanën i ka shah me shka kapatën, nuk kalon gjan pa ju shah, mlodhët për 150 dinar, a për 150 dinar une që jam të ju bon, sa i gi që sa, edhe ka shku vjala deri të burri asa i gruje, e kam përbërgj me e përmendën, edhe që sa dytë është të mundu burri me vetën, grujnë me i kalzu, që tek e dajak ajo gruja ka hongër pa esab këta ditë, vetëm me kalzu cëllit duqana është ajë. Mirë pa e gruja që cila është ndershme, gruja cila e ka nëmër një familjen dhe nuk do të aprishe familjen, nuk do të lashe, nuk do belaja, nuk do katilëke, nuk e kalzonë. Edhe pse hat dajak edhe qytak se ka kalzu, deri gje. Gje gjali i ri, që falë namaz, që hinë gjami, ndoshta 5 vakte i falë. Mi folë ato fjalë, një nanës, një motërës muslimane, nuk e thotë Zoti. Ruje i darën tane, o gjali i ri, o burë, ruje i darën tane, ruje bereqetin tane, nderoj gratë, nderoj gratë se ata grajan motrët e tua, edhe nënët e tua, si ta ranoj shate ke ranu grujën tonë edhe nënën tonë, ta dish. Si ta ofendoj shate, i ke ofendu këtë motrët e muslimanve, se te si që ambrojsh nderin asaj, burri asaj ta mbron nderin ti, edhe këtë derët mbrojmë, i mbrojmë që shton rë, me zvetine, une e mbrojnë nderin tanë, te nderin tem, ama jo me të shame, jo me të shame, se Zoti nuk e do. Edhe të na vjen të kjo, e cila është katilëki, që zatëm katilëki, është një zulum, është një e keqe, kush do t'i ruat kësaj? I ruat me të mira, duke pat frikë Zotin, duke pat frikë Allahin, duke nderu Muhammed Mustafan, duke pat parasish, Kur'anin dhe sunnetin e Muhammed Mustafa, sallallahu ta'ala, aleyhi wa sallemit, andaj Zotin shalar gjithve në runë, Zotin Shala mend krije neve dhe rinin ton, Zotin Shala ullzon, ja Rab, ullzoj o Zot, mbroj o Allah, në rrug të hajrit që të është, ja Rab belalimin, ti e kje rahmetin e madhë, na gjithmon duha kemi bon kështon që Zotin të arru,